që në votave Zoti Kurti ashtu kështu sipas matjes që i bë, tat matjet e fundit kanë bue që Zoti Kurti nuk ka lënë se 40% të votave nuk mund ta bëjë më qeverinë vetë siç e ka bë në zgjedhjet e kaluara dhe shihet shumë qartë se mohues tash të caktuar edhe edhe partneri i koalicionit të ardhshëm mes Lëvizjeve Vendosë dhe Partisë Demokratike të Kosovës dhe këtë e është bërë shumë e qartë dhe po ditë edhe një qeveri e ardhshme dhe këtë Zoti Kurti dinë ta luajë rolin e viktimës edhe në fushat po edhe kja gjuje ato patatet e nxehta Partisë Demokratike të Kosovës që mund ta themelojnë asociacione dhe dela ato që unë se bona ju e bën edhe të bëj asi fiskultura dhe ky kinsone unë kam premtuar dhe çdo sank tjetër sa e ka premtuar sa ishte në opozit, asë se ka realizuar dhe këtë kje fundit ka met edhe Zajednica, si që thështë dhe Zoti Kurti, sa ishte në opozit, shumë i tashë, në gjitha tashme, do të themele Albin Kurti, apo Bedri Hamza tash, metën në styre koalicioni, më tash veç që i shije tash i qare. Po, por Albin Kurti dhe Bedri Hamza renditeshin i dyti dhe i treti në pëlqyeshmëri në një sondazh që pash gjatë ditës së djeshme dhe vazhdon të pri Vjosa Osmani e para. Po, zonja Osmani është presidente, ajo asa si ka mbet shumë edhe një vjetë e pak kohë, i ka mbet në asë pyse, në atë post të presidentës dhe tashë me kushtetutën e Kosovës, fitusit të zgjedhjeve i takon automatikë krye parlamentari dhe mund t'i bojnë ata matematikat e veta për interesën e tina personalë, mund të shkoj zote Bedri Hamza, kryeministër i Republikës të Kosovës dhe Albin Kurti mund të bëhet të vend Vjosa Osmani, mund t'a djegin apo mund t'a lojnë deri të në fund mandatit dhe atë zote Albin Kurti mund t'a merë udhëheqjen e bisedimeve me Serbinë dhe t'i bojnë ato matematikat e veta si që kanë bërë çdo herë dhe ju arasish ka me çështja presidentit Kosovës për mes matematikave të liderve të partive politikë në Kosovë që është për kesh, është mirë me bërë me referendum si që ka Maqedonia dhe shumë shtetet tjere të Balkanit dhe mu cilion si hapsire të pak të pa marë parasysh është PDK-ja, Vendosja, apo LDK-ja, apo AK-ja, si do shtetë këtë popsën popullata dhe jo ministra, kryeministra dhe unë mendoj që edhe nëse bëhet kjo çështje që po them unë, unë mendoj që shpresoj që edhe Zoti Kurti më i ka ardhur fundi dhe nuk mund të qeveris me populizëm dhe me një lloj politik që në normalisht se nuk e ka realizuar asnjë sens sa kur jo popullata është në ekstrem e varfër ligjet nga gjykata kushtetuese i kthehen të gjitha nga ministria e Albin Enaxhi dhe të gjitha me dështimet e veta politike që i ka. Jeton, faleminderit shumë që ishe me ne. Ditë të mbar. Faleminderit për mësimin.